Rusia ka kërcënuar me luftë bërthamore nëse Ukraina fiton teren. Kievi ka nisur një kundër ofensive cila shihet si manovër për t'i dhënë fund luftës, por nëse ky plan rezulton i suksesshëm, Moska duket se po mendon një tjetër alternativë. Nënkryetari i Këshillit të Sigurisë Dimitri Medvedev tha se Moska do të duhet përdorte armë bërthamore nëse kundër ofensiva e Kievit do të ishte e suksesshme. Imagjinoni sikur ofensiva e cila mbështetet nga NATO të ishte e suksesshme dhe të na shyheni një pjesë të tokës, atëherë ne do të detyroheshim të përdorim një armë bërthamore sipas rregullave të një dekreti të presidentit të Rusisë. Thjesht nuk do të kishte alternativë tjetër, kështu që armiqtë tan duhet luten për suksesin e luftëtarëve tan. Ata po sigurohen që një zjarr bërthamor global të mos ndizet, deklaroi ai. Deklarata e tij vjen në të njëjtën ditë me ato të presidentit Vladimir Putin. Ky i fundit tha se Rusia është e gatshme për çdo skenar, duke nënkuptuar armët bërthamore, por u shpres se nuk dëshiron një përplasje të drejtë për drejtë ushtarake me SBA-t. Ne jemi gjithmonë të gatshëm për çdo skenar, por askush nuk e dëshiron këtë. Dhe me iniciativën e palës amerikane, dikur krijuam një mekanizëm të posaçëm për të parandaluar këto konflikte. Drejtuesit tanë të departamenteve të caktuara komunikojnë drejt për drejt me njëri tjetrin, kanë mundësi të konsultohen për çdo situatë krize. Kjo tregon se askush nuk dëshiron përplasje, u tha Putin gazetarve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.